Ostras, čekujem. Po ku ka këtu pila sa, më bisht, që këtë djali prej mirë dite, të vje për një olagjë, ku ka arë një jeti shqip shqarë. Si ka duhet? Të lagjët stresit? Jam këtu në lagjët stresit, si li të takum, edhe desha me i thonë falë. Për gabimet, për kodalishet si thash, për kalashin në lodrë për të tona. Po. Ishtë që gu jam, edhe i herë, i thonë stresit në falë. Hajde, se s'bomo gabime, gu jo. Edhe... Hajde.